Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të ndjeni më mirë nga ana shëndetësore, pavarësisht problematikave që keni pasur së fundmi me shëndetin fizik. Edhe nëse ka pasur vonesa ose keni shtyr diçka, nuk duhet ta lini veten të pushtoheni nga ankthi për të bërë gjithçka më një herë. Demi, për sa kohë Jupiteri është në qiellin tuaj, nuk do të duhet të keni frikë nga sulmet e jashtme. Pas disa javësh disi të lodhshme, më në fund filloni të shikoni qetësinë. Mos e shpërdoroni duke rënë kokë këmbë për dikë. Jini të matur në dashuri, rimëkëmbje pritet në frontin e punës. Binjakët, fatkesish nuk është një periudhë magjike nga pikpamja sentimentale. Kushdo që është i lidhur me një person mund të bëjë gjithçka për ta testuar atë. Beqarët nuk do të kenë takime të veçanta që duan ndryshojnë jetën ashtu siç do të donin. Mundohuni të organizoni një fund të qetë të vitit me miq të pakt por të këndshëm. Gaforia, tani tutje do të bëni të mirë të mbani syt hapur dhe të shikoni porrëth me kujdes. Nëse nuk e bëni këtë, rrezikoni të humbisni disa mundësi të harta që madje mund ta kthejnë jetën tuaj përmbys. 2024 do të sjellë ndryshime të bukura, lajme të rëndësishme për të gjithë gaforet. Më mirë të filloni të vendosni veten tashmë në perspektivë. Luani, në muajt e ardhshëm do të merrni oferta shumë interesante për punë, por do t'ju duhet të gjeni kohë për t'i vlerësuar ato me kujdes. Kur Jupiteri është në një aspekt disonant, është më mirë të kontrolloni njerëzit që vendosni t'u besoni. Tensione ende të vogla në familje. Virgjëresha, sot do të filloni të ndjeni nevojën e ngushtme për të sqaruar, përballur dhe zgjidhur gjithçka në dashuri. Ju duhet ta flisni me partnerin dhe të mos e injoroni më. Sidoqoftë, do të bëni të mirë të lini të pas kujtimet e lidhura me të kaluarën dhe të shikoni përpara. Peshorja, po kaloni në një periudhë shumë premtuese, veçanërisht në dashuri. Falkalimi i të ri të Venusit në shenjën e shigjetarit. Nuk ka asnjë arsye për të ushqyer ankthet e panevojshme, pasigurinë, frikën e pajustifikuar, për të mos u pëlqyer nga të tjerët. Në punë duhet të merrni vendime të rëndësishme, por shpejt, pa humbur shumë kohë. Akrepi, tani e tutje do të keni mundësi të kapni hapin e punës. Mos u shqetësoni shumë nëse hasni ndonjë bllokim ose ngadalësim. Gjërat do të përmirësohen nga këtu e tutje. Edhe ato që duan të fitojnë pak më shumë do të jenë në gjendje të përqendrohen në javët e ardhshme. Shigjetari, përpiquni të planifikoni një natë veçantë të vitit të ri me shumë njerëz. Hyrja e Venusit në shenjë do t'ju jap një bukuri dhe karizëm të padiskutueshme. Në punë ju presin javë të vështira, por në fund do t'ju sjellin suksesin e merituar dhe të dëshiruar. Britsjapi, sot do të ndjeni shumë më mirë se gjatë ditëve të fundit. Prej kohësh keni filluar të ndjeni pak të lodhur, të stresuar, me kokën në re sepse jeni të zënë me angazhime familjare dhe personale. Do të bëni të mirë të mos prisni shumë nga vetja. Mund të ndodhë që të keni momente më të ngadalta se të tjerat. Ujori, këtë ditë po riktheheni në krye të gjërave. Pas një jave që keni qenë në pauzë, në ditën në vijim, yje do të favorizojnë kontaktet dhe takimet, si në punë, ashtu edhe në dashuri. Dikush që ka qenë vetëm për një kohë, mund të njohë një person të veçantë që do t'i bëjë ata të përjetojnë emocione të forta. Peshqit, nëse dashuria vazhdon të ngjallë shumë pasiguri dhe dyshime tek ju, puna po ju thit shumë, qoftë edhe mendërisht. Nëse shfaqet një konkurent shumë i ashpër, përpiquni të bëni kujdes të veçantë dhe të mos reagoni instinktivisht. Horoskopi në Top Albania Radio.